Për të marrë prej ti informacionet më të fundit është mbledhja e këshillit rregullores dhe mandateve, e cila zhvillohet rreth orës 11, por për më gjerë do të na informoj Osman Stafa. Osman, përshëndetje, linja për ty. Nisida, përshëndetje, atëherë pritet që mbledhja e këshillit për rregulloren dhe mandatet pritet nis rreth orës 12 në kryesinë e kuvendit dhe ku do të diskutohet mocioni i 1/10 të deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kërkojnë që ministra dhe deputetja e Partisë Socialiste Olta Gjaçka të jap dorëheqjen pra për shkak se sipas tyre ka shkelur ligjin dhe bëhet fjalë për një mocion për shkarkim, duke qenë se sipas Partisë Demokratike të paktën 1/10 të deputetëve thuhet se kompania e krijuar më njëherë pas miratimit të ligjit për investimet strategjike AGTCC SHPK në pronësi të bashkëshortit të ministres dhe deputetes Olta Gjaçka ka përfituar statusin e investitorit strategjik për ndërtimin e një hoteli disa katësh me 5 yje në një sipërfaqe zhvillimi prej rreth 10.000 metra shkatror dhe me vlerë rreth 5.5 milion euro. Sipas Partisë Demokratike, pra deputetëve të cilët kanë firmosur këtë mocion për shkarkim të ministres Olta Gjaçka, thuhet se ajo, pra bashkëshorti i saj, por një herazi edhe ajo, ka përfituar masën mbështetëse të lejimit të përdorimit të bregut para hotelit për një periudhë 30 vjeçare si dhe përfituar. Osman, je duke raportuar, por kërkoj ndjes për ndërprerjen sepse ka zhvillime të rëndësishme të drejtë për drejta dhe duhet ta kaloj linjën tek